Socialistët paralajmërojnë se do të rikthehen çështjes së reformës parlamentare, duke miratuar kërkesat që ju mohuan kur ata vetë ishin në opozit. Në intervistën e parë, pasi u emërua ministër për marrëdhëniet me parlamentin, Ilirian Celibashi deklaron se majoranca e majtë do të mbyllë të gjitha ndryshimet në rregulloren e kuvendit për të garantuar një veprimtari parlamentare në përputhje me kushtetutën, çka do të thotë se socialistët do të garantojnë votimin e dekreteve të presidentit në mënyrë të fshehtë dhe kohë të barabartë diskutimi mes liderit të opozitës me kryeministrin në seancë plenare, pika për të cilat në legjislaturën e kaluar grupi i punës për reformën kuvendore nuk ra dakord, pavarësisht më shumë se 4 muajve punë. Ekziston gjithë vullneti kësaj majorance që barazia e palëve në këtë institucion të jetë garantuar ashtu sikur se Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë ka garantuar. Të gjitha përmirësimet që synojnë në këtë kuadër, besoj që kanë pëlqimin dhe vullnetin e majorancës së re politike për t'ju përgjigjur interesit të pakicës. Ilirian Celibashi, ish-kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, tashmë edhe në kostumin antarit të ekzekutivit të ri, deklaron se misioni i parë që lidhet me KSZ-n është rikthimi në legitimitet i këtij institucioni dhe për këtë duhet një marrëveshje politike. Rikthimi i legitimitetit do të thotë rikthimi i besimit në këtë institucion. Nga ana tjetër, kjo besoj që nuk nënkupton që ne të ndërmarrim një operacion ligjor i cili synon ndryshimin total të këtij institucioni, pasi kjo është një çështje që ngjelet për të konsideruar në një moment të dytë dhe besoj që kjo majorancë e re qeverisë ka gjithë vullnetin që këtë çështje ta ndajë në mënyrë të drejtë dhe të ndershme dhe me opozitën. Por personalisht mendoj që një model tjetër i organizimit dhe funksionimit të këtij institucioni do të jepte më shumë besim këtij institucioni. Në intervistën për Ora News, Ilirian Celibashi tha se ministrat e kabinetit të ri qeveritar janë ende duke punuar për të hartuar projektin e ministrive që ata do të drejtojnë, por e sigurt është se e majta do të garantojë një qeveri ndryshe nga ajo e 8 viteve që lan pas.